E kem pas luftimet më tash në këtu në pikë Shqiponjes, këtu nënën e djathtë me meja, është thirrët pika Shqiponjes. I kem pas me 2 o 3 gusht, matët 8-ën, ku në 7 në mëngjes kanë fillu granatimet, deri nga 2 ora, mas dite, kem pas granatime, ku atëherë u flet se 2 milion mark atëherë i kanë shpenzu veç municion të gjujtë të nashit. Veç në qatë zonë? Veç në qatë zonë edhe në përfshat të. Kem qenë me lahin e më ushtarë plët aty, te unë, po dikur do fëmi në shu pikën. Edhe kam hinë në fshat, po pjesërisht në fshat se që kam rrimë najtë gatë. Në ka ndihma pej Ramushit, pej Glozjanit atje, ka ishin atje, edhe kanë nalë ofenzivën serbe që tu në bashkë kur jem që tu që, kanë luftu ata djema ditë plët, fort. Unë e kumë qenë atë pjesën atje amana, gjojnë e kumë pokë, anë vend të luftime këtu s'kumë qenë, po aja pjesë kur hinë këtu atër unë e metë atje neutral. Po i ke përcil krejt? I kumë përcil krejt, të shishin, edhe atë në fil jenë tërhek për fshatit, jenë tërhek fil, kanë djeg bagti ku kanë zonë. Kanë djeg bagti? Krejti kanë vra, bile, nuk e dija mbet në e gjallë dishka kështu. Vesh në qëtë pjesën të në pjesë të andaj po. Krejti kanë vra. Më lefë që qa kanë pasë për një blanicën në Shqiponi. Kështu ka qenë. Atër kanë do ofenzivat tjera në sukë Cërmionit, ma dhe të bëllo varu fadin një moni, pak e ka moj plagë. Kem bësha në ofenziva që ku moj pjesë, Grbanic,